për herë të parë Teatri Metropolit në bashkëpunim me Klaus Film Association organizon festivalin ndërkombëtar të kukullave. Kina, Spanja, Turqia, Rumania dhe Shqipëria janë pjesëmarrëse. Kjo është pjesa Rruga e Ëngjëjve, performancë teatri të kukullave në Rumani. E gjitha është ndërtuar si një poem vizuale me kukulla marionet. Në thelb, ajo trajton inteligjencën emocionale të spektatorëve të saj, duke u përpjekur të rilidh pjekurinë e mendjes së një të rrituri me gëzimin dhe pafajsinë e një fëmije, i cili zbulon botën përreth. Për specialistin e teatrit dhe edukimit në Teatrin e Metropolit Sonila Kapidani, të shfaqje vlen jo vetëm për spektatorë në grup moshave të ndryshme, por dhe për specialistët, për të njohur me teknikat e reja. Për nga ana e pikpamjes artistike për të rriturit, sepse fëmijët vërse i shohim atje, i pam dhe si angazhohen me shfaqen, shfaqet janë të tilla, sepse udhtojnë shpesh në përgjithë botën dhe janë krijuar të tilla që të komunikojnë mes figurave, mes muzikës, mes melodive dhe tingujve, jo fjalit të gjata. Dhe kjo është diçka e mirë. Por janë të rëndësishme edhe për artistët e rritur, të vinë të shohin, sepse janë teknika që të ne punohen pak, dhe do ishte rëndësishme që edhe të rriturit të vinë të shohin një gjë e tillë. Sepse fatmirësia apo fuqia e teatrit është që ka mjete shumë të forta me cilat mund të operosh. Ajo që ka vlen të përmendet në këtë shfaqje, si pas specialistës, është ndërthurja e argëtimit me mesazhet edukative dhe me ngritjen e pikpyetjeve të mëdha që lidhen me grup mosha të ndryshme të fëmijëve. Përpos pjesës së kënaqshme dhe argëtimit, të ndërtohen pikpyetje, që ky qeni Leha dhe në Rumani, siç e pam para pak, që ai Karagjozi është një personazh i teatrit popullor grek, po është edhe i turkut, po e kemi pasur edhe ne dikur, pavarësisht se tradita jonë nuk është vazhduar. Pra e rëndësishme e gjithë kësaj është që ne e shohim veten në ngjashmëri dhe në dallimet, duke qenë një pikë e të gjithë botës, sepse përvojat njerëzore, dikush më i zhvilluar, dikush me një tjetër zhvillim, janë aty në të gjithë botën dhe besoj që kjo është rëndësia më e madhe e gjithë kësaj. Do të kemi shfaqjen e radhës që ka të bëjë me fëmijët dhe teknologjinë, kyçjen e tyre me ta që është e Spanjës, është Don Quixote, shfaqja e Teatrit Metropol dhe pastaj e mbyll Kina me një shfaqje të traditës së tyre që e kanë shëtitur në gjithë botën, kanë ardhur edhe te ne. Organizimi i këtij festivali është bërë me një shtrirje përgjatë gjithë ditës. Në oraret e paraditës, shfaqjet projektohen në sallën e mbyllur të Teatrit Metropol dhe pasdite, në mënyrë që të japin mundësi të gjithëve që të shijojnë shfaqjet, projektimet realizohen në orën 7 në sheshin Skënderbe. Pavarësisht se trupat vijnë nga vende të ndryshme të botës, gjuha nuk është as pak pengesë, pasi realizimi i këtyre projekteve është bërë i tillë që të shëtisin në vende të ndryshme të botës.